Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Next. Takohemi sërish bashkë si çdo ditë në fakt në çdo moment që transmetojmë gjëra të bukura në ekran dhe jemi në momentin serioz. Shtrohuni atë përpara ekranit se nuk do të flasim as për art, nuk do të flasim as për sport, por mbi të gjitha ndoshta do ta quaja, nëse kjo është rubrika everyday, unë do ta quaja, do të flasim për gjëra që i përkasin kulturës tonë. Të rinjt kanë vendosur së fundmi që të kenë një problem shumë të madh në kokën e tyre, siç ka qenë fakti që kanë dashur gjithmonë të largohen nga ky vend. Nuk e di nëse duhet të them mendimin tim personal, pro apo kundër, por mendoj që nëse ju ikni, atëherë çfarë do bëhet me ne këtu? Dhe sigurisht që për te batutave apo faktit që unë e marr me të gjeshur, është një gjë që është shumë le të themi problematik, sepse nuk e dim nëse po bëhet në një trend të momentit apo vërtet shqetësuese. Për këtë unë kam një psikologë shumë simpatike, por edhe të mirë, shumë profesionale, siç është psikologa Ilona. Unë faleminderit shumë që jemi ne sot. Shumë faleminderit për ftesën. Është një nga temat që ndoshta neve na prek shumë gjatë gjithë kohën se dëgjojmë çdo ditë në shkollë, në punë edhe në kudo që jemi, në kafe, nuk rrihet më këtu. Në fakt ti psikologët do thuash mund të ketë shumë larg lidhje, por në fakt ka arsye pse janë kaq të stresuar dhe të mërzitur të rinj që duan të lëmëndën. Pikërisht është shkëpisa e gjendjes depresive që është kaluar në gjendje kolektive, do thoja unë, që njerëzit dëgjojnë nga njëri tjetri të është bërë si panik, okay, po ikën në filane dhe filane dhe tani po ngelen vetë qytetet e vogla, vihet në re më shumë se sa Tirana, se në Tiranë po vinë shumë, po në qytetet e vogla po kuptohet direkt që iku X-in Gjermani, Y-in në Zvicër, ky tjetri andej dhe ajo tendenca, trendi, të vazhdojmë edhe ne për një jetesë më të mirë. Por, ma pas kene, pastaj kemi persona që kanë arritur të shkojnë jashtë shtetit dhe arrin të kuptojnë në fakt si çfarë do thotë kjo, sepse ne gjithë ndrojmë atë që nuk kemi për një jetesë më të mirë, për gjitha këto gjëra, për kushtet ekonomike dhe gjëra, por thellë kur përballen me një realitet tjetër andej, fillojnë të zhgënjehen edhe nga jetesa andej. Është dëgjoj ashtu siç duket, pra është dëgjoj ashtu bukur. Ka momente të tilla që ti mund të ketë hasur që kur i kanë shkuar atje kanë dashur të kthehen dhe janë penduar, si kanë shprehur te ti pacientët konkret? Po, ka pasur shumë raste që ose kur kanë shkuar janë përballur me këtë realitetin që nuk janë kaq vaj siç gjithë mendojnë që shkova, u futa në punë, në profesion, marr kaq lek. Po, merr kaq lek, por ti harron pjesën e shpenzimeve, taksave, gjëra të cilat janë në disa shtete edhe më të larta se sa në shtetin ton. Dhe bëhet e papërballueshme. Kam edhe raste që jetojnë andej edhe thonë që e kisha ëndër të shkoja për shkakun në Angli, tani që jam andej kuptoj që mjekësia nuk është, kjo gjëja nuk është, ajo tjetra nuk është, dhe sepse të gjithë ne cilët shkojnë atë përballemi me këto problematika serioze që është për pjesën e shëndetësisë për shembull, prap vinë këtu edhe gjejnë zgjidhje këtej. Domethënë kam pasur shumë raste që nuk kanë ndodhur e kundërta, që kanë ikur për një zgjidhje më të mirë jashtë shtetit, por kam pasur edhe nga të raste që nga jashtë shtetit kanë ardhur, kanë bërë vlerësime për shembull tek unë të fëmijëve, sepse në X shtet duhet presësh 5 vjet që të verifikohet një diagnozë, ose në Y shtet nuk të marrin sepse ke një listë pritje 2 vjeçare për të bërë një vlerësim të fëmijës ka apo s'ka për shembull autizëm. Dhe mos ka bëhen për shembull ju keni shumë vetë që keni studiuar apo jetuar jashtë. Gjithë jetën time kam jetuar jashtë, po, dhe u bëri është viti 9 që jetoj tani në Shqipëri. Dhe cila ishte arsyeja që ti vetë personalisht të stallën nëse mund të të pyesën? Martesa. Nuk ishte një arsyeja që ti të umërzita atje, apo jo? Jo, atëre ishte vendimi me bashkëshortin bashkë, që do iknim të shteti lindjes e ati, sepse unë normalisht jam me origjinë nga Kosova, dhe vendosim të vinim këtu. Për mua një shteti pa një orë totalisht, por në qëse do më pysësht tani a do i kje, nuk do i kja kur ma. Pra ne, doja se të cega pak edhe ndoshta ngjyrë që jam personale, por në fakt në këtë doja të kaloja që ti e vetë një nga ato persona që ke ardhur nga jashtë dhe i ke parë si funksionon atje, e ke parë si funksionon këtu. Zjedh të jetosh këtu, po pse? Tani, ne kur vim, ose kur shkojmë, ose kur jetojmë këtu, fokusohemi shumë ngushtë në ato gjëra që pëndodhen dhe fillojmë edhe ndikohemi nga njerëz të tjerë. Ndikimi i parë që unë pata kur erdha në Shqipëri ishte, oh, çfarë profesioni ke psikologi? Oh, gjynaf, nuk ka punë. Nuk ka punë se ti punon me ata, njerëzit këtu nuk e dinë se çfarë është tabuja. Dhe çfarë bëra unë, e kundërshtova këtë pjesë, thash, okay, do më kapi natë dhe do i thyj këtë tabu. Do i thyj tabu dhe do i bëj që njerëzit të ndërgjësohen, të kuptojnë se kush është psikologu, kush është psikiatri, për çfarë na duhet psikologu. Dhe psikologu nuk punon me probleme serioze shëndetësore mendore siç ne e mendojmë. Dhe kështu që
mendoj që e kam sfiduar pak këto tabun që kishim. Besoj që pak kemi levizur nga ajo. Pas me 9 vite më parë besoj se kemi levizur. Ishte e vështirë për ty vetë emocionalisht si e ke përjetuar ndryshimin e një vendi sepse të pyes nëse të rinë nga tani duan që nga këtu të jenë diku tjetër, po e njëjta gjë është edhe për ty sepse për ata do të jetë Spanja një vend i panjohur, ndërkohë për ty është Shqipëria. Ishte Shqipëria dikur i panjohur. Si përjetove emocionalisht, a e ndihmove ato njohuritë e tua psikologjisë të ndihmuan? Në fillim ishte shumë e vështirë sepse nuk kisha shoqëri, nuk kisha familjar afër, domethënë i vetmi person që u njihja ose kisha kontakte telefon ishte bashkëshorti. Nuk kisha njerëj me cilin mund dal të pi një kafe se persona që njihja nga Shqipëria kishin ngelur në Rusi për vazhdim studimesh. Dhe e kisha shumë të vështirë këtë, domethënë çdo gjë që përballet me një person kur i ke një shteti. Domethënë që nuk ka shoqëri, nuk ka unë isha edhe shtatzan dhe nuk kisha një punë që okay, do shkosh në një punë do detyrimisht do krijosh një shoqëri. Kolege do unë jo, unë isha shtëpiake tamam në fillim kur erdha dhe pata kogja të vështirë këtë pjesë në ambientimi se plus ngella pak mrapa, ndija pak në ciklet vetën në pjesën e gjuhës, sepse unë letrare nuk e flisja, flisja theksin, dialektin totalisht kosovar, dhe kisha këtë pjesë që okay, ti duhet të ndryshosh diçka, ti duhet të punosh shumë me veten, që të arrish nëse pasi të jesh përballë një personi dhe të thotë që okay, tani kjo bëri gjithë këto vite shkollë, pse nuk e mësoj tamam letrare? Si mund të ndihmojmë të gjithë të rinj që ndjekin nga ekrani për ta hequr këtë cikletin e madh ose këto parashikimet ose periudhën emocionale të tyre kur vendosin të largohen edhe pse mesazhi jo nuk është ky në fakt, por paktën nëse janë në këtë proces, paktën si ti mund të menaxhojnë emocionet e tyre. Të kuptojnë anën pozitive pse po ikim, pse po largohen, nëse ka një diçka të fortë mbrapa kësaj edhe një qëllim, të vazhdojmë drejt qëllimit. Dhe nëse është qëndrimi këtu dhe nëse është ikja po e njëjta gjë është. Po e njëjta gjë. Dhe në fakt ka një gjë që ndoshta do të ishte si pyetja më kryesore. Pse ikin? Çfarë mërzit ka shumë nëse mund të pyes drejt për drejt. Drejt për drejt mendoj që është ky ndikimi i shoqërisë. Siç e thashë në fillim është kjo paniku, tendenca që gjithë po ikin. Ideja e parë është pjesa ekonomike. A ka ndikuar në shqiptarëve? Po, është pjesa ekonomike vërtet. A ka ndikuar në shqiptarëve në mentalitetin që kemi në kuptimin që këtë që bën ai do ta bëj dhe unë, si e gjykon ti këtë? Këtë që bëj ai do ta bëj edhe unë, po, por edhe këto me të dëgjuar, domethënë merremi shumë se çfarë bën ti ti ta bëj edhe unë, po sikur ta provoj edhe unë këtë gjë. Dhe kështu më. Edhe kështu më. Atë ka shumë faktorë në fakt që ndikojnë edhe në ndoshta mund ta flasim ngjyrë gjatë, por nëse ti këshillon që të qëndrojnë këtu, po tashmë ata mund ta kenë marrë si vendim, ne urojmë që jo, nëse janë duke na ndjekur në këtë intervistë, ka shumë shkaqe të cilat ndikojnë. Cilat janë grup moshat më të shumta? Besoj që të rinj, por ama nëse flasim në një moshë si statistik. Si statistik është gjithmonë ajo mosha pas universitare. Pas universitare, por shumë ndoshta përballen me atë pjesën që nuk gjejnë punë në degën e tyre. Po, po. Ose në degën e tyre ose kërkohet eksperjenca dhe i kap jo pjesë, okay, ku do gjej eksperjencën që si mua nuk marrin në punë, por dieni këtë gjë që kjo gjë ndodh në çdo shtet, edhe në Rusi, ku kam qenë unë, normalisht nuk të merr të njëri direkt të shkoj aty tulesh në karrikën e psikologut. Ishte pamundur dhe duhet ishte të bësh një asistente si fillim. Unë kam filluar me përkthim si fillim, pastaj ndodhi rasti që u futa në rolin tamam të psikologut. Kështu që çdo gjë ka step by step, po. Etapat e tyre. Janë një arsye shumë e fortë, është një arsye shumë e fortë stresi që ne kemi për të gjetur për punën, siç ti the, po njëkohësisht edhe fakti që nuk i ofrohen vërtet mundësi të rinjve, çfarë shprehen kur vijnë tek ti, kur mbarojnë fakultetin. Mungesa e punës është vërtet kaq e madhe në Shqipëri apo ndoshta është e fiksuar në kokën tonë, sepse duam më një herë pasi mbarojmë universitetin. Duam më një herë dhe nuk duam të punojmë. Jo. Je mirë që e themi kështu. E thash, hapur dhe njerëzit kush më ndjek e din se sa e hapur jam dhe është e vërtet, sepse ndonjëherë ka ndodhur personalisht që kërkojmë persona për të punuar si në klinik, si në fushat e tjera, dhe vinë dhe presin që ti do e bësh punën, ose dikush tjetër do ta bësh atë punën, dhe nuk e kanë atë iniciative, se kam shumë miqtë mi që kanë edhe dyqane, që nuk ka lidhje fare, dhe në pjesë shqisa nuk e bëjnë atë pjesë e iniciative, ok, të marë të pastori të regulloj unë, ti vendos ti sistemoj gjërat. Jo, thjesht presin që okay, pronari do ta bëj këtë që unë do ta bëj. Domethënë nuk e kanë atë dëshirën, sikur i mungon ajo pjesë dëshirës të vetë zhvillimit, të thoja unë. Ne në fakt do ndjekim një eseri të tani në këto momente do të flasim për këtë që ne kemi trajtuar deri më tani, por ndoshta në një mënyrë më të detajuar me statistika ose thënë edhe në mënyrë të përgjithshme pse të rinjt duan na ikin dhe ne do rikthehemi më pas për t'ju treguar që nuk duhet ta bëni.
E mirë këtër sërish të bashku të dashurmish për të kaluar, si që thash, në një moment tjetër të rëndësishëm për të folu për detaje që ndoshta, her pasere nuk i cekim, por janë tema kryesore që ndoshta mund të jetë ky vendimi juaj i radhës dhe ne ju sugjerojmë arsyet, sepse ka pasur ajo një rast e kur je habitur nga rezultatet dhe shkëlqyeshme për shumë të një të riu këtu, por nga në tjetër e vendosë e merë këtë vendim. Për shumë ke thënë është një nxënës ekselent, është i shkëlqyer, por ama prapë po e merë këtë vendim. Apo në i thënë shqiptarshme, a i ka e këti vendi? Po, po, normalisht ka ndodhur si me nxënës, si me punoj shumë të mirë që ka marrë vendim për të larguar, dhe më thënë vetë kemi pasur infermier për shumë ose recepcionist që janë larguar për një jetesë më të mirë, por ka ndodhur që ose kanë qenë kushte ekonomike shumë të rënda në shtëpi dhe janë larguar, ose ka qenë kjo pjesë e stimulit që okej, hajde se kam motren, kam hallën, kam dajnë, andeje dhe ata kanë kaq vite që kanë arritur këto gjëra dhe edhe ja po ja. Shkëtër një trend të momentet, thënë kështu si mod? Po, është bërë si mod. Është bërë si mod, dhe të në shkoqër është bërë si mod. Të rinë të unisho që janë të apasionuar edhe në shumë fusha. Ndoshta janë ata të cilët i bret kjo mungesa e artit, e promovimit, ka një mënyrë se si ti i këshillon që mund t'ja dalin edhe këtu ku janë, një këshill ndoshta për menaxhimin e emocioneve? Për menaxhimin e emocioneve është shumë e rëndësishme që ne të arrim të kuptojmë se çfarë duam në fakt. Se ndonjëherë ne duam shumë gjëra njëkohësisht dhe duam edhe të rrogën e atjeshme, edhe mos të punojmë, edhe të bëjmë, domethënë kur shkojmë atje përballemi se sa shumë duhet punosh të arrish atë rrogë dhe sa shumë gjëra duhet bësh. Dhe janë shumë emocione, por gjithmonë duhet të kthehemi që çdo personi duhet 3-5 vjet që të ambientohet në çdo vend ku do shkojë. Tani nëse ne do lëvizim nga Tirana për në Durrës ose në Sjelltas, na duhet po aq kohë, dhe pse është një jetë ushqim, është e njëjta kulturë, është e njëjta gjuhë, domethënë janë të njëjtit njerëzit, dhe njerëzit i ke 5 minuta larg. Por na duhet kohë kur flasim për një shpërngulje ose një vendim të tillë. Na duhet kohë që të ambientohemi dhe të mësohemi arsyen pse po ikim. Dhe qëllimin, pa. Kam vënë re në fakt edhe në disa emisionet të tjera që kam bërë më përpara, një pikë kryesore që të gjithë psikologët, por edhe personat të cilët merren me art, më kanë thënë që mungesa e vetbesimit është një arsye pse marrin vendime drastika. A një këshill që ti mund t'japësh për vetbesimin e të rinjve që duhet ta duan më shumë veten dhe ta pranojnë ashtu siç janë, ti pranojnë çdo vështirësi të jetës vet? Tani, kjo është pjesa kryesore, që në qoftë se ne nuk i duam veten tonë, ne si jemi në gjendje ta duam asnjë person tjetër. Dhe arsyeja ndonjëherë edhe problemeve në çift janë pikërisht pjesa e mungesës së vetbesimit. Dhe këtu qëndron çdo gjë. Ne fillojmë edhe ata shojmë presim nga partneri për shembull, që ai të na plotësoj ato 5 gjëra që ne nuk japim dot vetes, kështu që ne jemi në gjendje të motivojmë dhe të shtyjmë veten, nuk na nevojitet as psikologun ndonjëherë në këto raste, as ndonjë mentor, si që kanë njënë bërë të famshëm të një kohet e fundit, asë një person që do në ashtu, ne jemi ata që duhet ashtu në vetën tonë të ecim për para, dhe të marim guximin të përbalen me gjëra, sepse punë realisht ka. Ka, por nuk ka profesionist, do të është e dikush. është e vërtet kjo? Është kjo të buja se kryeministri e tha në një formë që ashtu si që dalin ati disa batuta, po nuk ka profesionist. Si do e kudikojmë të gjithë të rinë që në ndjekin që të shkojnë drejt profesionave të cilat ndoshta duhet të zgjidhen edhe të dukurin? A është vendimi ndoshta sepse nxitohemi moshat 18 vjeçë, është shumë e re, unë shoh që shumë trajtime psikologjike ose edhe portale nëse vizitojmë disa website të ndryshme thonë që nuk është mosha e duhur, po ne tani si ta zgjidhim këtë se kjo është një ligj vendosur prej kohës. Jo, mosha është shumë e duhur, po është pjesa që ne ndikohemi çfarë është më trend, çfarë ka më shumë lek dhe çfarë duan prindit tan. Po, ndoshta kjo më së shumti. Këto duhet t'i spostojmë, sepse në qëse ne të bëjmë atë qëfar duan të tjerët, ne nuk të bëjmë kur atë qëfar duan dhe ne nuk të kemi kur pasion punën. Në qëse unë e kam zgjedhur psikologjinë, sepse unë e kisha në parësore pasion, dhe nuk e shoh veten të detyruar të vinë në punë, dhe më thënë, shkëm e shumë dëshirë. Dhe kjo është ajo diferencë, se në qëse ti do më, unë do ndjeshe si kur do vinë në pushka tim, Si nuk do kisha sukses, do të nuk do arrija të çoja një klient deri në fund. Ne do të ndjekim një herë në fakt përzgjedhjen e profesionit në jetë se sa vështirë është dhe mbi gjitha përzgjedhur atë të dukurin në mënyrë që të mos largohemi nga ky vend për të rikthyer sërish.
Rikthehemi, siç e keni kuptuar, është një nga shkaqet kryesore edhe vendimi i sakt për të marrë një profesionin e duhur për mbi gjitha edhe anët sociale. Një gjë që ndoshta na ndikon është edhe shoqëria, shumë mentaliteti që ne kemi ndjekur her pas here dhe ndoshta kjo ka qenë mënyra se si të rinjt kanë vendosur të largohen nga ky vend. Tham që është bërë trend, tham që ndikojnë të rinjt, por këshilla jote e fundit për gjithë të rinjt që na ndjekin në vetbesimin e tyre, në çdo gjë se si duhet ta jetojnë jetën këtu apo atje. Natë parë ndiqni pasionin tuaj. Në ratë të parë fare do thoja në fakt dueni veten, pastaj ndiqni ato çfarë doni ju dhe ju çfarë duhen bër. Se realisht nëse ne fokusohemi ja vetëm dy gjëra që ja duhet të bëjmë në këtë jetë, është të lindim dhe të vdesim, dhe këto gjërat ne pastaj shoqëria na i shtyn, na imponon që duhet bësh këtë gjë, duhet bësh shkollë, duhet martohesh, duhet bësh një fëmijë, po ke një fëmijë, duhet bësh dytën dhe kështu me radhë, ne detyrohemi që gjithkohë jemi në këtë pjesë e duhet. Normalisht kemi gjëra që duhen bërë në këtë jetë, por nga ana tjetër kemi edhe gjëra që duam t'i bëjmë. Dhe kur përqendrohemi tek zgjidhja e punës, nuk ka gjë më të mirë që ti të bësh atë çfarë ti do. Dhe jo atë çfarë ti do të rënë nëse kanë pasur dëshirë prindit që të bësh ti X-i dhe ti u bëre sepse ja plotësove dëshirën, por në fakt ti nuk ndihesh plotësuar. Ka një mënyrë ndoshta që më falë se të ndërpres. Ka një mënyrë ndoshta që i vënë në vështirësi të rinjt është ajo që unë dua të bëj, por ajo që unë dua të bëj nuk ka treg punë. Ndoshta është kjo arsye pse si mund të gjejmë një raport sa më të saktë sepse ndoshta unë dua të bëhem astronaut, do të thoshte dikur se kjo më erdhi tani si ide. Por si zgjidhet kjo, kur gjërat që duam në një, ndoshta nuk na afrohen mundësit. Ndonjëherë nuk na afrohen as jashtë. Kjo gjëja më ka ndodhur me pyetjen për rrëdhje dhe me psikologjinë. Më ka pyetur një vajzë, unë kam shumë pasion, shumë qejf psikologjinë, por më kanë thënë që nuk ka punë. Nuk ka punë. Dhe unë i kam thënë, unë nuk e di sa e vërtet është kjo, sepse aktualisht unë kam dy javë para orarit të zënë. Dhe kështu që është kjo pjesa se sa punon ti dhe sa është vërtet se në një intervistë do të thonim dhe ka, ndoshta është e paraqykimi, ndoshta disa gjëra janë dhe krijuar kështu si tabu dhe nuk ekzistojnë. Po, kështu që është sa përkushtohesh ti punës dhe sa e do ti atë punë dhe sa do mundohesh ti të ngrish diçka tënde, ose tënde ose të jesh e punësuar aty dhe të ngrish diçka. Ne mund t'ja dalim në profesionin edhe më pak të kërkuar në jetë, mjafton që ne të punojmë shumë për këtë gjë. Është ky mesazhi që mund t'ju japim gjithë perimet tani. Patjetër, sepse kur e ndarëm në Shqipëri, psikologu nuk ishte dikush i njohur. Dhe tani besoj që është bërë diçka ose dikushi që po kërkohet shumë. Ndoshta ndonjëherë mund vuajmë goxha, por një ditë mund t'ja dalim. Unë falenderoj shumë dhe kam përshtypjen që kemi dhënë mesazhin e duhur, sidomos tani në fund me mesazhin më të mirë të mundshëm që me shumë punë gjërat arrijnë ato apo jo. Patjetër. Falenderoj. Mishë të ne eksturim të kemi dhënë dhe të ju dhe ta kemi transmetuar atë që ne donim të thonim që ndonjëherë kur punoni shumë mund t'ja dini në çdo gjë që doni të bëni në jetë, mjafton që të punoni, të keni vullnet dhe ta doni gjën që bëni. Zgjidhni të bëni çfarë doni në jetë, unë ju kam thënë thjesht bëuni më mirë në fushën tuaj. Për ne kështu është gjithçka çfarë kishim përgatitur për sot, por t'ju lëm takim si gjithmonë në ditët e ardhshme. Urojë t'ja keni kaluar sa më mirë, ne na gjeni kudo në rrjetet tona sociale, mos harroni ta ndiqni atë. Mirupafshim.